Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në një video të re në kanalin tim. Për ju që nuk më njihni, unë jam Roala. Sot kemi një video me plot sfida dhe plot bashkëpunime, sepse në këtë video kam bashkëpunuar me plot 10 youtubere shqiptare. Vendosa për herë të dytë të risjell videon ku youtubere shqiptare komandojnë ushqimin tim për 24 orë. Them për herë të dytë sepse në shkurt të vitit të shkuar kam realizuar për herë të parë këtë video normal me youtuberat e tjerë dhe më ka pëlqyer shumë, ju ka pëlqyer shumë dhe vendosa ta risjell përsëri. Së pari dua t'i falenderoj të gjitha youtuberët që morën pjesë, shumë faleminderit nga zemra dhe ndjes që kam ndihmuar vërtet shumë vonë për realizimin e kësaj video, por kanë qenë të gjitha shumë korrekte dhe mi kanë dërguar videot në kohë për ta bërë, për ta realizuar pra këtë video, që faleminderit shumë nga zemra dhe dua të them që janë treguar vërtet shumë të mira sepse më kanë dhënë sfida pra për ushqimin. Unë gjë të mira, në ushqime që po, ta mendoj mirë janë të gjitha ushqime që më pëlqejnë. Në fakt, vështirësi më të madhe dhe se mbase nuk besohet, i kam hasur tek pijet. Po, sepse më kanë dhënë ca pije që në Itali është pak e vështirë të gjenden, kam kontrolluar në fakt në dy supermarkete që janë goxha të mëdha dhe nuk i kam gjetur, mbase këto pije etnike mund të gjenden në fakt më shumë në supermarkete të vogla. Gjithsesi, unë ju ftoj ta ndiqni videon deri në fund sepse është vërtet shumë e bukur dhe poshtë në description gjeni profilet e të gjitha youtuberët që kanë marrë pjesë. Dhe në rast se ndonjëra nga ato nuk i ndiqni, shkoni dhe bëjni subscribe sepse bëjmë video vërtet shumë të bukura, janë vajza vërtet shumë punëtore, realizojnë video shumë të bukura dhe janë vajza shumë të mira. Në rast se të video ju pëlqej, mos harroni të lini sa më shumë like, të komentoni dhe sidomos të bëni subscribe edhe mua në rast se nuk më keni në mënyrë që dhe mos mbisni asnjë video të re. Tani mjaft me dhafe dhe nisim me vaktin e parë. Vaktin e mëngjesit e ka zgjedhur Silvana dhe shohim se çfarë ka vendosur për mua. Përshëndetje Roala, përshëndetje gjithë ndjekësit e Roales. Unë jam Silvana dhe sot jam shumë e lumtur që do t'i them Roales se çfarë do haj për mëngjes. Unë kam menduar që me dhanë me hangër bukë e vezë, edhe djathë, krejtësisht, mënyrë tradicionale shqiptare, kështu që Roala nuk është se ka nevojë për majtjet edhe sepse ka një trup shumë të mirë, kështu që Roala më falë nëse për të bëjmë për gjithjetë nëse ku dyone. Kështu që me si përpres me pakët video dhe shpresoj t'ja kalosh sa më mirë. Bye bye! Edhe njëherë shumë faleminderit Silvana që mora pjesë në këtë video dhe me këtë dhënë vërtet një mëngjes që mua më pëlqen. Atëherë, bukën e vezë unë e konsumoj, shpeshherë jo, por kur më vjen dëshira konsumoj, në fakt asnjëherë për mëngjes, sepse nuk e se ha kaq rënd të themi për mëngjes, sepse jo për punë dieta apo gjëra, por në duke si kurete s'me hapur, s'me shapur stomaku. Por që është një pjatë që më pëlqen, që tani le të bëjmë bukën me vezë që më tha Silvana. Dhe me ngjësim, pra si që patë është gati, atëherë jo. Bukën me vezë nuk dhe ha me thike, me pyru, ja thjesht estetik. Por dhe ha me durë njëre si që hajtë buka me vezë dhe me dja si që shijohet më mire të themje. Dhe vërtet që Silvana ke bërë një zgjedhje super të mirë. Përsa me zvaktin e parë e ka zgjedhur Migena, shohim se çfarë ka vendosur për mua. Përshëndetje Roala, përshëndetje dhe të gjithë ndjekësve të tu. Unë jam Migena dhe kanali im është Migena e Lezi Vlog. Atëherë më ke kërkuar që unë të kontrolloj se çfarë do të hash për me zvakt, do me thënë midis mëngjesit dhe drekës. Tani unë them që të mbushësh një pjatë madhe me shumë lëshmëri frutash, çfarë do lloj frutash që të kesh në shtëpi, edhe dua që ta shijosh atë në balkon ose në qoftë se ke në një kop, po shtëpis, vetëm se dua që ta shijosh. Do me thënë të ulesh për qefin tëndë, kjo ishte ajo që kisha menduar për ty. Për qafime. Shumë faleminderit edhe për ty Migena që more pjesë në këtë video. Dhe ajo çfarë ke vendosur ti më pëlqen shumë.
Por, ajo që kam pak problem të realizoj nga kërkesa jote është të ha jashtë. Atëherë, unë jetoj në apartament, për që një borë poshtë që të ulem nuk kam. Kam balkonin, por në këtë orë të paradites është një diell që të mbyt. Lirë që temperatura të kodhë, këtu kanë qënë super të larta. Por, nga mbas ditja, nga darka, për që më në rjetë mirë në balkon, sepse i kënë djeli, por tani, deri nga ora 4, le themi, është një super diell, dhe t'ja tregoj dhe juve. Si që shikoni pra, ka një super super diell dhe nuk e keni idejnë sa të larta janë temperaturat në këto momente. Rrutat që kam vendosur të përdor janë rrëdhëpjepër, pjeshk dhe kivi. Dhe tani të konsumoj tasin e fruta. Edhe kujtoj gjithashtu që ende s'kam vend të karikohet videon që duhet të publikohet sot, që është video Get Ready With Me. Në rrasë e keni parë, shikoni dhe shikoni e gjeni gjithmonë në kanalin tim. Dhe ta postoj që pasaj të ullëm të ha fruta duke parë në një film rehat. Edhe i momenti i vakit drekës, edhe se në fakt nuk është se kam shumë uri, por duhet ta bëj, sepse kështu është sfida. Janë dy youtubere që sot do vendosin se çfarë do konsumoj unë në drekë. Ersi do zgjell se çfarë të ha, ndërsa Claudia se çfarë do pi. Dëgjoj më parë se çfarë ka zgjellur për mua Ersi. Përshëndetje, unë jam Ersi dhe shumë faleminderit që më bëre pjesë e videove të tua. Unë kam për detyrë të jap sfidën e drekës dhe duke qenë se videon po ta dërgoj me vonesë dhe të kërkoj të falur, sfida ime drekës është shumë e thjeshtë. Do bësh një sallatë me makarona të ftohtë. Do më thënë do i hedhësh proshutra, djathra, domate, ullim, kastravec, çka do lloj perimesh edhe proshuta dhe djathë që ke në shtëpi, por nuk është kaq e thjeshtë. Do i hedhësh edhe dy lloj frutash. Mund t'jedhësh pjeshk, mund t'jedhësh lështrythe, çfarë do lloj frukti që ti të doash, do të thënë do bësh një sallatë të ftohtë tipike italiane, si ku jeton ti, por do i hedhësh edhe dy lloj frutash. Shpresoj që ta gatuash dhe të shoh kombinimet e frutave që do përdorësh, se jam shumë kurioze. Të bëftë të mirë dhe faleminderit që më... Faleminderit ty Ersi që more pjesë dhe duhet ju kërkoj unë ndjesë që ju lajmërova shumë vonë për këtë video, por gjithsesi siç thash në fillim, keni qenë të gjitha korrekte dhe mi keni dërguar në kohë. Atëherë zgjedhja Ersi të pëlqen shumë, sallatat e ftohta me makarona, me oriz më pëlqen shumë. Dhe okay, të shtoj dhe dy fruta. Unë kam menduar pak a shumë se çfarë ti hel sallatës dhe çfarë frutash. Nuk e di se sa do shkojnë me njëre tjetërën, por do shkojnë edhe në base do shpikim do një recetë të re bashkë me Ersi. Nuk e di, por që si ide më përqenë shumë. Një do dëgjojmë Claudien se qëpar ka zgjellur që unë të pi për drekë. Përshëndetje Roala dhe përshëndetje të gjithë ndjekësit e Roalës. Faleminderit shumë dhe njëherë që më bëre pjesë të videos sate. Nuk e di nëse të tjerët të ka dhënë sfida shumë sfiduese, por unë do t'i jap diçka shumë të thjeshtë për të përgatitur dhe shumë të thjeshtë për organizmin tënd. Unë kisha menduar në fakt të të jepja diçka që nuk është se shijonte shumë, por pastaj thash, "Okay, mos të bëjmë kaq e keqe." Dhe mendova të t'i jap diçka bazike që ne e konsumojmë në jetën e përditshme ose ne shqiptarët e konsumojmë në jetën e përditshme dhe është dhall me pak krip. Nuk e di çfarë do të kesh për drekë, shpresoj mos të jetë diçka që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, shpresoj të kesh diçka që kombinohen edhe shijon, por po. Për drekë sot pija që do të pije, nëse do të ma lije mua në dorë, domethënë, do të ishte dhall me pak krip. Shpresoj që sfida të ketë pëlqyer dhe mos të jetë shumë dhe ti ta pëlqesh në fakt dhallën, kështu që të përshafoj fort edhe të kam shumë gjanë. Edhe unë të kam shumë gjanë zemër. Faleminderit e ty Claudia që more pjesë në këtë video dhe po dhallti më pëlqen. Atëherë këtu në Itali
Nuk di nëse ka ndonjë supermarket që e shet, por unë do e bëj me pak kos, me pak ujë dhe pak kri. Në fakt, në Shqipëri, me shoqen tim në gush, kur hanim drejt ke puna, nuk mungon të dhalti, nuk mungon të madje. Sa herë që shkoj në Shqipëri dhe herë në fundit që isha, dhalti, nuk duhet të mungoj. Nuk e di, po gjithse si ai bleri, nuk është si ai bërë në shtëpi, por unë do mundohem dhe gjithse si, të dy këto kombinimet, pra makaronat e ftohta me dhaltin, mendoj se shkojnë, se janë të dy, si thuash, ushqime ose ushqime të ftohta. Tamam, kështu ja. Dhe tani të shkojmë të përgatisim, unë në fakt çfar vura dhe makaronat, nga që duhet nën pak kohë që të ftohen, dhe tani shohim se çfar do i hedh brenda dhe të përgatisim gjithashtu edhe dhaltin. Makaronat, siç u thash, kisha bërë gati pak para ca minutash në mënyrë që të ftohen. Zgjolla këtë formë nguatë të vogla sepse është një formë që mua më pëlqen dhe tani t'i shtojmë për bërë si sipër. Her makaronat do i shtoj prosciutto cotto, domatet e vogla, djath feta dhe këtë përzirjen që është me misër, spec edhe udhin. Dërsa për fruta kam vendosur t'i shtoj manafera të kuqe dhe panga pjepri që konsumova si mes vakt. Tani të bëjmë dhalti dhe duhet fus këtu, sepse pasaj duhet tundi mirë që të na bëhet dhal. Her kam marrë kosin. Shtojmë pak krip. Shakerando, oh shakerando. Provojmë së pari dhaltin se si ka dalur. Ka dalë shumë e mirë. Një dini që këtu asë njëherë nuk tentoj të avoj, sepse unë kam diçka. Për shembull tek qumë është ti, ajo maza që ngele ose aje ka barëse si quhet, ma më jep shumë bezdi, po më kaloj pak nga ajo, no, me vjen për të vjedhur. Dhe prandaj edhe dhaltin, kur e bëjmë shumë me kose me ujë dhe thjesht ta përzihej me lukë, mund ngjeri në një copë vogël kose, që ajo është kose, nuk ka lidhje fare me mazën, po më kaloj pak e kam bezdisje. Por si kisha provuar ndo një herë ta shekëroja të kajo shishja, por që ka shumë mirë. Normali ka dhënë shi edhe fakti që ishtova pak kripë. Tani të provojmë makaronat, atyre unë mora lukë duke qënë se makaronat janë të vogla dhe dua të provoj atyre që të marrë edhe frutat. Okej, ka marrë si pjeprin e si manaferën. Nuk është e keqa. Mua e kjo shia e kripur dhe ëmbël, më pëlqen shumë. Në base pjepri shkon më shumë me këtë kombinime, do të provoj pak vetëm me manaferën. Jo keq. Dhe tani vetëm me pjeprin. Atëherë, për shembull shija e manaferës dëgjohet më shumë sepse ka shije më të rëndë në sensin një më të rëndë si diçka e keqe. Por që sinqerisht mua më pëlqen, në thashë, këtë salatat e ftohta me makaron, na me oriz më pëlqen shumë. Por dhe këtë kombinimi me fruta dhe perime, super, që më po përfundoj pjatën e makarona dhe pasaj sinqerisht besoj se do shtrihen, se kam gjithë ditën që në momentin që jam zgjuar, që nuk jam dalur një sekond, mero me video, mero me diçka tjetër, mero me atë, mero me këtë dhe super e lodhur. Derisa pasaj të vi vakti i mes vaktit të dytë, që ka goxha kohë, prandaj që unë mund të ushoj dhe ne shihemi më vonë. Diqem nga vapa. Ndërkohë që po pushoja mes vakteve,
thashtë të sistemoja pak sirtare të këdhoma. Sepse ruaj diçka, fut diçka, ndo njëherë ruaj më puta dhice. E janë grumbulluar aty 1 milion gjëra koti, thashë nuk zë më sirtare dhe thashtë pakën të merë me të. Dhe thashtë të bëj një pushim të vogël dhe të konsumoj vaktin e rallës, që është sneku i dytë për këtë ditë, që është pak ai mes drekës dhe darkës. Dhe snekun e dytë për sot do ma drejtoj e Jona. Shumë se çfarë ka zgjedhur për mua. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Roala. Faleminderit që më bëre pjesë të videos tënde. Atëherë sot do të jap një mesvakt shumë të shijshëm. Dua të shkosh në një bar dhe të porositësh një kafe ose macchiato, çfarë të duash ti, por me një kupë akullore brenda. Nuk e di nëse ande në Itali servirët kjo gjë, por unë do të dëshiroja shumë që ta shikoja pasi unë kur isha në Shqipëri e porosita dhe ishte super e shijshme dhe pres që t'japësh një notë ti. Të puth fort. Të puth fort edhe unë e Jona dhe shumë faleminderit që morë pjesë në këtë video, sepse Jona këtë ditë në fakt po merret me ndërrimin e shtëpisë, me rregullime, sistemime dhe e di se sa e lodhshme është, sidomos ti bërë gjithë gjëra në këtë vap. Gjithsesi gjeti një moment kohë për të bërë këtë video për mua dhe faleminderit vërtet shumë. Atëherë, me pak fjalë, ajo që kërkoi e Jona, të quhet gelato affogato al caffè, tën akullore e mbytur në kafe dhe po, ekziston, po e bëjnë, po e konsumojnë dhe e kam provuar, e bëj shpesh edhe në shtëpi dhe është shumë e mirë. Unë që për shembull nuk jam një që e adhuroj shumë kafe në sensin që mund të rrit dhe e zëm një muaj pa kafe dhe nuk e kam problem, por kështu me akullore më pëlqen. Atëherë, e Jona në fakt më kërkoi që të shkoja në një lokal, por është shumë vap, kam dhëmën rëmuj handej duke me sërtarë të hapur dhe pas shumë pak kohë është do të shkoj të marrë edhe erit, kështu që do e konsumoj vetë në shtëpi, me qenë se akullore kam, kafe kam dhe kështu që do e bëj dhe të gjithë rastin pas që thashmë për para, që të pushoj pak dhe pasaj të rimerem me sërtare dhe nuk më del koha që ti bëj para se të vi erit, por që të pak të në të avancoj pak. Do përdor këtë me panna cotta. Kafen do e sheqerosim pak. Dhe tani kafen do e hedh sipër akullores. Ndonjëherë shtoja dhe pak krem whisky, po shumë pak dhe ashtu del shumë i mirë. Po e konsumoj këtu në divan, sepse në balkon është ende shumë vap, një diell i papar. Është vërtet shumë e mirë kjo metoda kullore me kafe. Nëse se keni provuar, provojeni sepse është super. Dhe ja ku jemi me vaktin e darkës, që nuk është i fundit, dhe këtë vakt, që është i plot, e kanë gjedhur 3 youtuberse. Ermiona e dhe Di Family ka gjedhur se qëfar të ha, Marina se qëfar të pi, dhe Rea se qëfar ëmbëlsire të ha pas darke. Dëgjojmë për para se qëfar ka zgjedhur Ermiona që unë të konsumoj gjatë darkës. Përshëndetje të gjithëve dhe përshëndetje Rala, shumë faleminderit që më ke bërë dhe mua pjesë të videos tënde. Mami, rama i gëmë i mos jam ati. Okej, si që dëgjove Adrielin, Adrieli dhe unë duam që sot për darkë të hash diçka që ti të pëlqen shumë si që na pëlqen neve. Sushi! Mund të zgjedhësh ta porosisësh ose ta bësh vetë, nëse ose ke pajisjet e duhura. Por atë dua që të hash për darkë. Të bëf të mirë. Shumë faleminderit Ermiona që morë pjesë. Ne do të them shumë faleminderit Ermiona dhe Adrieli që morët pjesë dhe keni zgjedhur po ushqimin tim të preferuar. Atëherë po, kam ide për të bërë sushi. Kam bërë sushi, por sinqerisht në këtë moment nuk kam shumë kohë dhe jam lodhur gjithë ditën, kështu që e kam bler, e kam porositur dhe është eri tani normal dhe ata do e konsumoj, ndërsa për ta shoqëruar në sensin përpije do të dëgjojmë se çfarë ka zgjedhur Marina. Hey Roala, përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë Roala që më bëre pjesë të videos. Unë do zgjedh pijen tënde dhe kam vendosur të zgjedh Ivi, është Ivi i ri që ka dalë në 4 ngjyra. Unë kam bërë edhe një make-up me këtë Ivin dhe mendova që edhe ty të jap këtë Ivin
për të konsumuar si pijen e darkës. E di që është pak pije jo shumë e mirë për dark, por me qënë se është video, po ta bëjë dhe si sfidë. Shumë faleminderit Marina dhe për ty që mora pjesë dhe faleminderit shumë për sfidën. Thjesht, si që thash në fillim, vështirësinë më të madhe e kam hasur tek pije, sepse IVI unë në Itali nuk kam parë. Kam kontrolluar në dy supermarketet të mëdha si që thash sot në mëngjes dhe nuk kam parë dhe nuk kam gjithë të parë IVI. Më pas e këto supermarketet vogla që shesë si më shumë gjyra etnike mund të kenë. Tani që më kujtu mund kështë kontrolu dhe tek Lidl nëse ka, nuk e di. Jam munduar t'i parafruam, tani doja të regoj, por e di që pia që kam zgjedhur nuk është se ka shumë lidhje me atë që ka zgjedhur Marina, por keni zgjedhur pia që nuk ka këtu në Itali, ose janë shumë të vështira për të gjendur. Atëherë, kjo është sushi që unë kam marrë, që ka vlerë në supermarket, e gjitha kjo ka bërë 7,60€. Ka dhe salcën e sojës që duhet hel të kjo e nga këtu. U bëra pis! Nja shikoni që aprita të pe. Ndërsa për pije, që s'ka fare lidhje me atë që tha Marina, kam gjedhur këtë lemon soda mojito, është analkolike. Dhe nuk dija çfarë të merja që mund t'i ngjante. E di që në këtë pjesë kam dështuar. Tani të konsumojmë darkën. Më vjen shumë keq që pijet këtë video ne kanë bërë të kthehet një dështim, në sensin që nuk mund ta them që ja kam dalur 100%, por sinqerisht nuk dija se ku mund ta gjeja, kështu që në rast se keni idenë pak a shumë se ku ndodhen këto pije që ka në Shqipëri si tip IVI për shembull, ku mund të gjenden këtu në Itali, më shuani tashmë për një herë tjetër për ta ditur unë për veten time se video përfundoi, por që thjesht për informacion. Është pak e thartë, por jo keq. Tani të provojmë sushin, atëherë sushit e supermarketeve nuk janë kur si sushi në restorant, por që nuk është janë të këqia, kështu nga pamja nuk duken keq. Jo të këqia. Bëra shumë mirë që mora të pakur në të vogël me sushi, se në fillim kur e pash shu thash është të vogël, a do me dali, apo jo, por duke qenë se duhen pak, por gjitha jo rrisë që është i ngjeshur, duke t'i vogël, por që një kështë të veri. Do e vaj? Se e ku e të vogël? Në vojën të tu, të rodan të adesso, i së kemë fatura papa. Dhe Erik ka parë, qëfar ka parë Erik? Ambëlsiren, me nduat se e kisha harruar, si që tha është parë. Mama lamponit. Si, se në lamponit, të da mama adesso. Si që tha është parë, Rea ka zgjedhur ëmbëlsirën pas darkë. Nuk e tha është parë direkt. Si, të rëtara mama. Por që në talia pas darkë, pra. Në sensin sa të mbaroja darkën. Dhe, por atë di që një sekundë, mërë se të e mami direkt. E tu të tuo, va bene dopo. Normal kam bërë dhe për Enisin dhe për Erik. Në vajë kërë të po. Si, si, kërë të doj jo. Dhe, to, voj unë lampone. Am, më ngërgishte. Dhe, pra, Reja ka zgjedhur ëmbëlsirën, por duke qenë se atë ditë që unë i kërkova për, pra për videon, për të më zgjedhur çfarë ëmbëlsire të haja, Reja nuk ka qenë shumë mirë dhe nuk doja normal që ta lodhja më shumë duke bërë video, kështu që i kërkova që, hajde. E uko. Zgjedhjen e sajt ma jepte dhe thjesht me shkrim. E uko. Si unë ati më mëre. Dhe Reja zgjolli që unë të haja një ëmbëlsirë qëfar të doja, por roz. A da rote. Dhe ja ku është ëmbëlsira roz që po ma han Erik. Dhe ke që la faj. Mama rote. E roza. Buono? Buono?
Në fakt është një buding i thjesht me çokoladë bar që e kam përgatitur sot pas mëngjesit, duke qenë se do të ketë vinte. E buona? Si, vote. Siç po thaj, duke qenë se kishe nevojë të rrinte në frigorifer, nuk mund ta përgatisja direkt gjatë darkës. Është një buding nga ato të blera në kuti, thjesht i hova pak ngjyrues për t'i dhënë ngjyrën rozë dhe kështu realizova ëmbëlsirën rozë që kërkoi Lea, që ka dalë vërtet shumë e bukur. Okej, Lea, quhet që ëmbëlsirën po e ha Erik dhe jo mami. Mund të them që sot një herë jam e shtej mbushur, s'kisha ngënë një herë kaq shumë gjëra. Dhe edhe s'kam mbaruar, por vakti tjetër është për pak më vonë, do thoni çfarë vakti ka ngelur se darka është e fundit. Doja t'i shtoja vetes sa më shumë sfida, kështu që nuk mund të ankoha. Buono? Dhe arritëm në vaktin e fundit, që atë nuk është se quhet një vakt, por duke qenë se në darkë shohim ndonjë film dhe kemi atë dëshirën të ham diçka duke parë filma, vendosa që edhe këtë vakt t'ja lënë në dorë youtuberave. Dhe për këtë vaktin e fundit më kanë ndihmuar Albiona dhe Miley. Albiona ka zgjedhur se çfarë të ha, ndërsa Miley se çfarë të pi. Hajmë së pari se çfarë ka zgjedhur Albiona për mua. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Roala dhe shumë faleminderit që zgjodhe të më bësh pjesë tek videa jote. Në radhë të parë duhet të kërkoj shumë falje për vonesën që vonova kaq shumë të dërgoj këtë video. E por shpresoj gjithsesi që videot të dalin bukur. Edhe ti më kërkove që unë të zgjas se çfarë duhet të hash në darket, ndërkohë që shef një film ose kalon moment në familje. Edhe më rastësi në TikTok një snack që them ta provosh, se është klasikja që hahet gjatë një darket ndërkohë që shifet një film, edhe janë popcorn, ajo kokoshka të thjeshta, për të mbuluara me karamel. Kështu që do provosh këtë recetën e re, që shpresoj do të pëlqej. E unë shpresoj gjithashtu të kënaqesh me këtë video, kështu që faleminderit akoma një herë që më bëre pjesë. Ju përshëndes të gjithëve. Ciao. Faleminderit ty Albiona dhe siç e thash në fillim, kërkoj ju ndjes për pak kohën që ju lash për realizimin e këtyre videove. Atëherë, popcornat janë super për të parë filma. Albiona me ka dërguar dhe recetën që ka parë në TikTok të popcornave me karamel. Nuk e di sa do i realizoj, sepse së pari nuk kam parë ende a kam pan pasticërie, sepse nëse zgabojt ajo receta, ishte edhe pana e pasticërisë, kështu që të shohësh një herë dhe pastaj. Popcornat i kam dhe i kam bërë gati. Atëherë, pana kam dhe të tregoj e pak recetën si qishte. Atëherë, do të vijë në zjarë veç sheqeri dhe veç pana. Pasaj të bashkohen, të lidhet pak rip edhe pak gjallë dhe popcorna që po bën zhurmë. Dhe pastaj, kjo kremi t'i shtohet si për popcornave. Ja provojmë inshallah me derë dhe nuk me ngjitet në tenxhere. Atëherë ka kaluar një orë nga çfarë që i bëra, po ende nuk kanë ngrirë, sepse në fakt aty thonë se t'i fusë në frigorifer, por nuk kam vënë që të mazër gjithë tepsinë. Gjithsesi, do të pëha me lugë. Janë shumë të shishme, dhe për fat të mirë, karameli nuk më ngjit këtë ngjerja, sepse kisha shumë merak në fakt. Por, para se të shkoj në sallë pra të konsumoj popcorn dhe shoh një film, do të dëgjojmë se çfarë pije ka zgjedhur Miley për mua. Përshëndetje Roala, përshëndetje të gjithë ndjekësit e Roalës. Unë jam Ajlinda, për ju që nuk më njihni dhe ky është kanali im në YouTube. Dua që të falenderoj një Roalën që më bëri pjesë të kësaj videoje dhe të këtij challenge, nëse mund ta themi. Edhe shpresoj që deri tani, sepse unë duhet të them çfarë do pish pas darkës, në duke parë një film, kështu që shpresoj që deri tani të kesh pasur sfida të thjeshta dhe di që do i kesh realizuar me sukses. Tani, po mendoja që të thoja të bëje ndonjë koktejl ose ndonjë gjë ose të përgatisje diçka, po duke qenë një mamë e di se si është ajo koha në dark që me zi pre të ulesh edhe të shikosh një film, edhe të shijosh, domethënë ajo të përgatisësh ndonjë gjë, kështu që
Unë do të të them të pish pijen time të preferuar të momentit, më është fiksuar ndërkohë dëgjoni dhe dy bushat e mi nga ana tjetër. Dhe do të të them që të pish pijen time që më është fiksuar tani, do me thënë nuk e di, për shpije freskues e super dhe një dark vere do shkonte perfekt. Kështu që po ta tregoj, është rose lemonade. Tani nuk e di nëse atje ka, unë jam në Angli, edhe ka, në Shqipëri ka. Shpresoj që të ketë edhe në Itali ta gjesh. Nëse nuk gjen si kjo, mund të përdorësh patjetër diçka të ngjashme, një tip limonade, domethënë të freskët. Edhe Italia mbahet në fakt për limonada, kështu që jam e sigurt që diçka të gjesh. Edhe shpresoj që ta shijosh filmin. Unë po e mbyll këtu, së pastaj do plasi lufta mbe nga ana tjetër. Edhe njëherë shumë faleminderit që më bërë pjesë të videos, edhe shumë suksese në videot në vijim, edhe pushime sa më të mbara. Shumë faleminderit ty, Miley, që më bërë pjesë në këtë video dhe faleminderit për sfidën. Por në fakt, sfida Miley ishte një ato sfida që nuk e kam realizuar komplet. A pijen që tha Miley, unë e kam provuar në fakt në Shqipëri, më pëlqeu shumë. Këtu prap nuk e gjeta, u mundoha të gjeta diçka të prafër, nuk po gjeja as një limonadë që ishte me trëndafila. Jo, e di, më pas e duhet e kontrolojnë në më shumë në supermarkete, nuk e di, por ju të regoj që farë pije ka marë që mund të jetë pak e ngjashme më le themi. Duke parë që Miley kishte në shishe qelqi, unë ka marë këtë bio cola, është fricante dhe s'kem përvuar asë një herë që do jetë si një Coca-Cola normal. Ja ta provojmë pak. Po, Coca-Cola. Ka një shije. Atëherë nuk është Coca-Cola, për një që Coca-Cola-n e ka pijen e preferuar. Këto nuk janë asgjë, por nuk është e keqe. Kishte edhe me shije tjera, por që në më thonë asnjë shije nuk ngjesonte me pijen që tha Miley, por më qenë se edhe Miley vetë tha në rase nuk e gje mund të marrësh një pije tjetër freskuese, për të mos marrë një pije të zakonshme, Coca-Cola, Fanta, o këto, vendosa të merja këtë nga që është okej, okay, shishe qelë që në gjanë me atë që kishte Miley që pak s'ka lidi fare. Po gjithë si unë dalë dhe vëtë popcornat të një tasë, t'i ha bashk me t'i ha me lukë, se në shumë të mirë, ju sugjeroj t'a provoj në fakt këtë si recetë. Pra në dy të nxere, në njërën vendosë t'i panën, në njërën në shqeri. Aty të këtë vitë nuk e kuptoha që farë masa shkishte dhe unë në bëra me të rezi. Dhe pas e padrë një është të një sheqiri dhe ndoshtë ajo që nuk, e ndimon që të mos gjitet është gjalpi që ishte uva edhe pak krip dhe ka ndalur shumë të shishme. Ndoshtë a unë hola më shumë karamel se sa popcorna që kisha, por është shumë mirë, është mirë në fakt që pas e të futet në frigorifer, por duhet keni më shumë popcorna se për shembull. E ashtë që shikoni ka dalë dhe karameli jarësh, do tjetë karamel më pak dhe popcornat të qikë më shumë, po unë të përve dhe herë të tira, sepse të popcornat të ëmbla më pëlqenjë dhe shpesh në fakt i blej dhe të paketuar a vetë shumë me karamel dhe doja në një moment në fakt të blija, po thash pësi jo të aprovoj edhe pse në moment të fundit më kujtu nëse kisha pana, po jo për fatë mirë kisha. Tani unë përshkoj në salë të shoh një film. Një herë tjetër dua të falenderoj të gjitha youtuberet që morën pjesë në këtë video. Faleminderit nga zemra. Ashtu faleminderit dhe juve. Në rast se e keni parë këtë video deri në fund, mos harroni të lini një like, të komentoni dhe të bëni subscribe. Gjithashtu siç u thash në fillim, në description do gjeni kanalin e gjithë sa youtuberat që kanë marrë pjesë. Në rast se ndonjëra nga ato nuk e dishni, shkoni bëni subscribe sepse vërtet janë vajza fantastike, punojnë shumë dhe bëjnë video shumë të bukura, kanë kanale super të bukura që unë i ndjek prej kohësh, prej shumë kohësh. Okej, okay, unë po mbyll me kaq që shkoj të shijoj Coca-Cola-n bio. Dhe popcornat me karamel duke parë një film dhe shihemi në video në radhës. Miru pafshim!